E shisha veten pak dëshprume, me shumë kilogram, pa vullnet. Më kujtohet një rast kur unë e kum bo një aksident vogël pa qenë e vetëdijshme. Me thonë, unë e kum godit makinë dhe kum vazhdu tutje, s'ka ndodhë kurgjo, ka thirrë burri, që ka ndodhë, ka thirrë policia, unë isha pa vetëdije që kum bo diçka. Hera tjetër ka qenë kur jam nisë me çu djalin në kopsht të madhin edhe kum gjetë veten te rampa e QKUK-ës. Edhe jom nalë, kum thonë, nuk është në rregull, që se mu më ka mësu rutina, mu trupi mu ka mësu me shku çdo herë atje edhe veç kur e kum gjetë veten, s'disha pse jom shku që aty. Po foli mas periudhës kur më ka shku fëmiu. Edhe ka kalu kohë e gjatë kur mu alarmi çdo 3 orë më ka bo. Nuk kisha zemër me nalë se më doke po shkëputna. E shisha veten pak dëshprume, me shumë kilogram, pa vullnet.